pacientët janë pjesa më e çmuar e Kate. Ju kushtojnë vëmendje të veçantë që në momentin e parë kur vendosemi në kontakt, duke ju përgjigjur me korrektesë dhe përgjegjësi. I mirëpresim me buzëqeshje dhe ju qëndrojmë pranë në çdo moment. Gjatë vizitës së parë në klinik, kujdesemi të merrni të gjitha informacionet e nevojshme, duke ju shpjeguar me përpikmëri çdo pyetje apo paqartësi në lidhje me ndërhyrjen apo trajtimin estetik që dëshironi të kryeni. Stafi i shërbimit ndaj klientit është pranë jush në çdo kohë, duke ju dhuruar siguri dhe qetësi për zgjedhjen tuaj. Ju përgjigjen në mënyrë të vazhdueshme dhe angazhohen maksimalisht të largoni çdo pasiguri, duke ju përgatitur për çastin final, ditën që me zi e keni pritur. Bazuar në një staf të specializuar dhe profesional, mbështetur nga teknologjia më e avancuar, ne punojmë pa u lodhur për t'ju ofruar një shërbim unik. Një nga surprizat më të bukura është buqeta me lule, e cila durohet pasi përfundon ndërhyrja. Në Kate, pacientët nuk janë asnjëherë vetëm. Stafi i klinikës ndjek në mënyrë të personalizuar deri në shërimin përfundimtar. Kujdesemi të kryen me sukses të gjitha mjekimet e nevojshme dhe presim me padurim të shohim rezultatin final. Jemi në kontakt me të gjithë pacientët edhe pas përfundimit të mjekimeve, duke u qëndruar pranë gjatë gjithë periudhës së shërimit. Çdo ditë marrim mesazhe falënderimi për rezultatet, mikpritjen dhe shërbimin unik që Kate ofron. Ofrojmë për kujdesje maksimale, që të bëjmë të lumtur të gjithë ata që na besojnë ëndrat e tyre. Për të përmbushur me sukses misionin e saj, Kate garanton sistem të lartë sigurie për ruajtjen e të dhënave dhe materialeve personale. Respektoj maksimalisht privatësinë dhe konfidencialitetin. Kate, për këdheli mëndra.